Komentimi përsosur i Kuranit, Gjuzi 30. Sure El Ghashie, zbritur në Mekë, ajete 26. Përmbajtja e surës El Ghashie. Kjo është nga suret mekase dhe trajton 3 çështje. Së pari, surja trajton çështjen e ringjalljes, se në veçanti flet për dënimet e dhimbshme të kriminalëve si dhe për shpërblimet e besimtarëve. Në diskutimin e dytë të surës flitet për tauhidin, njëshmërinë e Allahut. Njëshmëria është cituar duke u sjell në mend njerëzve 3 çështje shumë misterioze, sikurse është krijimi i qiejve, krijimi i maleve dhe i tokës. Boshti i tretë i surës flet për çështjen e profetësisë si dhe një pjesë të detyrimeve të profetit të Islamit. Në përgjithësi flet për qëllimet e sureve mekase, të cilat që në themelet e tyre flasin për forcimin e besimit. Mirësitë e leximit të surës El Ghashie. Për sa u përket mirësive të leximit të kësaj sureje, në një hadith të profetit Muhammed, paqja e bekimi i Allahut qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij, lexojmë: çdo kush që e lexon këtë sure, llogaria do t'i bëhet e lehtë në ditën e Kiametit nga ana e Allahut. Në një hadith të Imam Sadikut, paqja e Zotit qoftë mbi të, lexojmë: ai që e lexon këtë sure në namazet e detyruara dhe ato nafile, Allahu atë njeri do ta vendos në mbrojtjen e tij në këtë botë, kurse në botën tjetër do ta ruaj nga dënimi i zjarrit. Sigurisht që këto mirësi përftohen kur njeriu e lexon surën, duke ndjer atë dhe duke pasur dëshirën për t'i vënë në zbatim ato që lexon. Ajetet nga 1 deri te ajeti 7. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka hadithul ghashiyah, wujuhu yawma idhin khashi'ah, 'amilatun nasibah, تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. Me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. A ke dëgjuar për ngjarjen gjithëpërfshirëse, Kiametin? Atë ditë do të poshtërohen fytyra njerëzish që kanë punuar e janë raskapitur duke bërë të këqija në këtë botë. Ata do të digjen në zjarr të nxehtë e do të pinë nga burime të valuara. Për ata nuk do të ketë tjetër ushqim përveç ferrave helmuese, të cilat as nuk do t'i mbajnë, as nuk do t'u ashuajnë urinë. Komentimi të lodhurit e humbur. Në fillim të kësaj sureje hasi me një emër të ri për sa i përket Kiametit, që është Ghashie. A ke dëgjuar për ngjarjen gjithëpërfshirëse Kiametin? Fjala El Ghashie vjen nga rrënja e fjalës El Ghishawa, që ka kuptimin mbulesë. Përzgjedhja e kësaj fjale për të identifikuar Kiametin është bërë sepse ngjarjet e tmerrshme të asaj dite do të mbulojnë papritur gjithçka, pra do i vendos njerëzit papritur në mbulojën e tij. Disa komentues janë të mendimit se është quajtur El Ghashie sepse në atë ditë të gjitha krijesat do të mblidhen për të dhënë llogari nga i pari deri tek i fundit. Disa të tjerë janë të mendimit se kjo fjalë ka për qëllim zjarrin që do të mbulojë fytyrat e kriminalëve dhe të jo besimtarëve. Mendohet se komentimi i parë është më i përshtatshëm. Në paraqitje të jashtme, ky ajet i referohet profetit Muhammed, paqja e bekimi i Allahut qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij. Citimi i fjalisë në mënyrë pyetëse për profetin Muhammed, paqja e bekimi i Allahut qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij, është për të treguar madhështinë dhe rëndësinë e asaj dite, sikurse është Kiameti. Disa komentues të tjerë janë të mendimit se në këtë ajet kuranor Allahu i madhëruar u është drejtuar të gjithë njerëzve. Ky kuptim duket i papranueshëm. Pasi flet për fjalën El Ghashie, flet për gjendjen e kriminalëve duke treguar se si janë katandisur fytyrat e tyre në atë ditë. Atë ditë do të poshtërohen fytyra njerëzish. Poshtërimi dhe frika nga dënimi i madh atë ditë do të përfshijë të gjithë qenien e tyre. Gjendja e tyre, më shumë se në çdo vend tjetër të trupit, shfaqet në fytyrat e tyre. Aty shikohet poshtërimi, frika, e cila u përshkon dhe u mbulon të gjithë fytyrën. Disa komentues janë të mendimit se në këtë rast qëllimi i përdorimit të fjalës wujuhun ka të bëjë me kryetarët e jo besimtarëve, të cilët e kanë vendosur veten e tyre në një poshtërim të thellë. Kuptimi i parë duket se është më i përshtatshëm. Më tej Kurani i shenjtë thotë se këta janë persona që vazhdimisht kanë punuar dhe janë lodhur, që kanë punuar e janë raskapitur duke bërë të këqija në këtë botë. Ata janë përpjekur shumë për jetën e tyre në këtë botë, por në të vërtetë ajo përpjekje nuk u ka vlejtur, përveç se u ka shkaktuar lodhje. Ata nuk kanë pranë Zotit as vepër të planuar dhe as nuk kanë për të marrë gjë me vete nga pasuria e tyre. Ata nuk i lanë vend vetes që të lënë emër të mirë dhe as nuk edukuan fëmijë të drejtë. Ata janë njerëz që përpiqen por që nuk u shikojnë vlerën gjërave, përsëri mbetën të varfër. Sa bukur e përçon fjalën
amiletun nasibe, tek adresuesi, ata kanë punuar e janë raskapitur. Disa komentues të tjerë janë të mendimit se qëllimi i përdorimit të kësaj fjalie është për ata që kanë punuar në këtë botë, por që raskapitjen dhe lodhjen do e marrin në ahiret. Gjithashtu komentues të tjerë janë të mendimit se kriminalët në xhehenem i vendosin të kryejnë punë me qëllim që të shikojnë më shumë vuajtje. Ndër këto komentime, komentimi i parë duket më i drejtë dhe më i përshtatshëm. Në përfundim, këta njerëz të lodhur e të raskapitur futen në zjarr të nxehtë dhe digjen aty, ata do të digjen në zjarr të nxehtë. Fjala tasla vjen nga rënja e fjalës sala, që ka kuptimin e futjes në zjarr, por dënimi i tyre nuk përfundon këtu. Kur ata i merr etja për shkak të nxehtësisë, aty u jepet të pinë nga një burim që është jashtëzakonisht i nxehtë e do të pinë nga burime të valuara. Fjala aniyetun është gjinja femërore e fjalës el-ani, që ka kuptimin vones, e lë për më vonë. Gjithashtu citohet për të shprehur ardhjen e momentit apo të kohës së një diçkaje. Në këtë rast ka kuptimin e ujit të nxehtë i cili ka arritur në gradën e nxehtësisë. Në ajetin 29 të surës El-Kehf lexojmë nëse do të kërkojnë ndihmë, do t'u jepet një ujë si xehja e shkrirë që do t'u apërcëllojë fytyrat. Në ajetin tjetër flitet për ngrënien e tyre në kohën kur janë të uritur. Ajeti thot për ata nuk do të ketë tjetër ushqim përveç ferrave helmuese. Komentuesit e Kuranit fjalën ad-dari'u e kanë komentuar në mënyra të ndryshme. Disa janë të mendimit se fjala dari'un është një lloj gjëmbi që i ngjitet tokës dhe kurejshët ato e quanin shebreku. Kur është i njom, kur thahej ata e quanin dari'un, gjembi është bim që nuk e ha asnjë lloj kafsha apo shpendi, pra nuk i afrohet asgjë sepse është helmues. Khalili, dietar i njohur i gjuhës për këtë gjëmb, thot: darin është bim e gjelbër me erë të keqe që del nga deti. Ibn Abbasi ka thënë dari'un është pemë prej zjarri, e nëse do të ishte në tokë, ajo do të diqte tokën dhe gjithçka tjetër. Në një hadith të profetit Muhammed, paqja e bekimi i Allahut qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij, lexojmë: dari'un është diçka që qëndron në zjarrin e xhehenemit, është i ngjashëm me gjembin dhe është më i hidhur se durimi, është më kundërmues se sa vdekja, është më djegës se sa zjarri. Allahu e ka quajtur atë me emrin dari'un. Disa komentues të tjerë janë të mendimit se dari'un është një lloj ushqimi që është krijuar posaçërisht për xhehenemlind. Ata për të gjetur shpëtim nga ai ushqim shumë i ndyt, i luten Allahut, mos harroni se rënja e fjalës dari'un do thotë dobësi, poshtërim për ulësi. Këto komentime nuk kanë kundërshtime apo konflikt me njëri tjetrin, është e mundur që të gjitha këto kuptime të jenë përmbledhur në një kuptim, më tej shton as nuk do t'i mbajnë, as nuk do t'u ashuajnë urin. Padyshim që një dënim i tillë nuk është për të forcuar trupin as për të shuar urin, ai ushqim të zihet në gryk. Kjo gjendje në vetvete është një lloj dënimi, sikurse lexojmë në ajetin e 13 të surës El-Muzammil, ushqime që ngecin në fyt dhe dënime të dhëmshme. Ata që në këtë botë janë ushqyer me ushqim të mirë të shijshëm, duke dhunuar dhe duke marrë me dhunë të drejtën dhe hakun e të tjerëve, apo ata që nuk lejuan që të izoluarit të mos përdorin ushqim tjetër përveç ushqimit që të mbetet në fyt, atje duhet të kenë ushqim prej të cilit të dënohen rënd. Por sikurse kemi thënë shumë herë, për ne të burgosurit e kësaj bote nuk është e mundur të shpjegojmë apo të shprehemi si duhet për mirësitë e xhenetit apo për dënimet e xhehenemit. Të gjitha këto sa tham janë shenja dhe parafrime që ne i shohim nga larg.